Dreitori Ada Morina, dreitori dreitorista kulturas, rinisa sportet në Prizren, mbrëm në televizionin Pisa, duke folur për aktivitetet kulturore të cilat janë me vjetra shumë të rëndësishme. Për posë festivaleve tradicionale, a i ka folur edhe për shënimin e ditëve festive si 10 e 12 qëshorin, pastaj edhe për organizimet e tjera të shumëta kulturore dhe sportive të Prizrenit. Ne e dim se java qëshorit apo qëshorit është për Prizrenin dhe për gjithë Kosovën dhe Trojës Shqiptare, është një festë rëndësishme nga që shënohet lidhja shqiptare e Prizrenit në kuadër të lidhjes shqiptare të Prizrenit, po ashtu me datën 12 qershor, siç e dimë është edhe dita qlirimit të Prizrenit, dhe për hir të këtyre festave, Komuna e Prizrenit ka bërë një sër aktivitetesh edhe të jetës kulturore dhe shkencore në këtë rast letrare, ku me datën 10 qershor kemi organizuar një koncert shumë serioz, me të cilin koncert ka performuar solistja, pianistja e njohur Lule Elezi. Pastaj me datën 11 qershor kemi pas aktivitete letrare, në këtë rast poezi, në sheshin e lidhjes Prizrenit. Për të kaluar te data 12 qershor, ku me datën 12 qershor është organizuar edhe koncerti i qlirimit, ku ka performuar domthonë grupi i njohur Elita 5. Mirë po, me gjitha të, qershori ka qenë jo vetëm me këto festa, por për shkak të rëndësisë e cila e ka data 10 dhe 12 qershor, unë e kalova datën 8 dhe 9 qershor, nga që me datën 8 dhe 9 qershor është organizuar edicioni i 6 i festivalit folklorik për fëmi urat 2024, me të cilin kanë marrë pjesë dikon 10 vendet të ndryshme nga gjithë treva shqiptare, me shoqëri të ndryshme kulturo-artistike, të cilat kanë promovuar vlerat të gjithë talentet e ri, ku janë thuja në edicionin e 6 të pjesëmarrës në qytetin e Prizrenit. Pastaj, qershori po ashtu ka pas edhe begati dhe aktivitete tjera edhe sportive dhe kulturore. Mirë po, pas kësaj, a i ka folur edhe për subvencionat që i bën organizimeve kulturore edhe panajireve të ndryshme, si që është a i librit. Panajiri i librit, veç se e begaton, dhe me thënë festën e korrikut në këtë rast që jemi këtu, panajiri i librit mbahet për herë të 16 në qytetin e Prizrenit, organizohet nga Instituti për Kërkime Sociale, një organizat e cila është mbështetur nga Drejtoria Kulturës dhe po bën një punë jashtëzakonisht e mirë, nga që kemi nevojë dhe jemi të gatshëm në vazhdimësi të përkrahim të gjitha ato organizata të cilat promovojnë dhe kujdesen për ruajtjen e trashëgimisë tonë kulturore, e kur flasim në veçanti për librin, duke ditur se ka një rësi të veçantë në shoqërinë tonë, të i pas për arsyesh që tani më në kohën e fundit e ka humbur pak edhe fokusin, dhe më thonë, leximin këtë rast apo leximit, dhe po mundohem që për mes këtyre organizimeve që bëhen, t'ja kthejmë vëmendjen qoftë të rinjeve, qoftë nxënësve apo studentëve, të ofrojmë tituj të ndryshëm që janë ndoshta pak më të kapshëm për rinin, po gjithmonë do ta kemi parasysh dhe ta pranojmë që më të vërtet botime kemi të shumta, mirë po teknologjia, avancimi i teknologjisë ka bërë të vetën, tani rrjetet sociale e kanë bërë të vetën dhe koha për ta parë lajmin më shpejt dhe më afër tani më mund kudo që lëvizim, kemi tablet, kemi telefona celular dhe përmes tyre kudo, jo vetëm në qytet në Kosovë, por kudo edhe në Australi mund ta shohim lajmin brenda pak sekondave që shfaqet përmes telefonit. Mirë po, zavendësimin e librit nuk mund ta bëj asgjë dhe asnjëherë nuk është kjo që mund të zavendësohet libri. Kurse së shpejti priten investime dhe në objektin e bibliotekës komunale dhe lëshimin në përdorim pas renovimit të shtëpisë kulturës.